Niestety pójdę. Silnicza mi jeszcze o etapu numer 2. Thank you.
Uska homuza, sigan da tu let. Guiar da minha sorte.
Ada kat atas. Në këto mola, dimeshori ka luftuar dhe shtegun e ka pos të luftës kundër serboqetnikve. Ma poshtë është Munkeri. Sajdon shtegu, cili atë njësori ka lëvizu të nukje të tina. Thank you.
in der Rente der Schmoller schon jetzt in den Ball betreut. En de remion assembly shota gabristina assembly contour. Përshëndetje. Përshëndetje më rrë. Se, po, është po nuk do shumë të kësi për të.
da zemljelo! Hadi gidelim. Şu yara bak. Gözü kovar.